E në kuadër të kalendarit për bashkët kulturor Kosovë-Shqipëri për vitin 2022, ansambli kombëtar i këngëve dhe valeve popullore i Shqipërisë do të realizojë turneun në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut, turnei ky i cili do të nisë pikërisht ditën e nesërme dhe për të marrë ato informacionet e fundit, por edhe emocionet e përpara këtij turneu, i cili është turnei historik, le të themi, për këtë ansambël. Me mua në lidhje të drejtë për drejtë nga Tirana është zotri Sokol Marsi, drejtori artistik i ansamblit kombëtar të këngëve dhe valeve. Zoti Marsi, përshëndetje, mirëmëngjesi, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, mirëmëngjesi. E thash se është historike, le të themi, ky turne, sepse vjen pas 30 vitesh apo jo në treva tona. Po, është e vërtet, është ne kemi quajtur turne historike për faktin që një eveniment i tillë, një program i tillë i cili do të startojë nesër në datën 25 nga qyteti historik i Prizrenit, do të vazhdojë në Gjakov në datën 26, në datën 27 në Gjilan, pastaj në Shkup në Maqedoninë e Veriut edhe në Tetov. Kështu që për arsye sepse do të jetë koncert pas koncerti, ne kemi quajtur turne historik edhe për faktin pasi rikthehet pas 30 viteve një koncert i tillë. Asambli kombëtar i këngëve dhe valeve ka qenë disa herë në Kosovë, në Prishtinë, së bashku në shfaqje edhe të përbashkëta me asamblin me kolegët tanë, por një turne i tillë ka vite që nuk ka ndodhur, kështu që ne kemi quajtur turneun histori. Me të drejt, po si kanë shku përgatitjet, në çfarë faze jeni, sepse ndoshta sonte vetë se do të u thonin për Kosovë, apo e keni lënë për nesër? Atëre ne sa fillur fazën e fundit të përgatitjeve, dua veç të them që do të jetë një program shumë i bukur për të gjithë ardashit, për të gjithë vlezrit, për motrat tona në Kosovë dhe jemi kujdesur veçanërisht për të qenë një program shumë i larmishëm, për të pasur dhe për mos të munguar asnjë gjë, duke përfshirë nga vallet tona tradicionale. Programi do të përfshirë të gjitha trevat mbarë shqiptare, do të fillojë nga Çamoria, nga vallet e bukura të Çamorisë dhe do të përfundojë deri në vallet e Rugovës dhe kështu me radhë. Po kështu pjesë e programit ton artistik do të jenë edhe shumë materiale muzikore, shumë këngë që të cilat kanë mbetur në memorien e publikut ton, siç janë këngët e bukura të Shqipërisë mesme, këngët e jugut, por edhe pjesë nga repertori i emblemave i këngëtarëve të mirënjohura të Kosovës, Nezmije Pagarusha dhe Çavall. Kështu që jetë tona neve i kemi përfunduar përgatitjet, nesër trupat niset udhton për në qytetin e Prizrenit, ku do të mbahet edhe koncerti parë në orën 21:00. Do doja të shtoja në këtë rast, me që më jepet rasti, një falenderim shumë të veçantë për të gjithë organizatorët dhe mikpricit, pasi pa ndihmën e tyre ky event i madh do të thosha do të ishte gati i paralizueshëm, kështu që dua të përmend dhe të falenderoj ideatorin e këtij organizimi, ambasadorin e Shqipërisë në Prishtinë, zotin Qemal Minxhozi, i cili na ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë, po kështu ambasadorin ton në Shkup Rreka dhe të gjithë kryetarët e komunave mikprice në Kosovë, siç janë kryetari i komunës së Prizrenit, i Gjakovës, i Gjilanit dhe kështu me radhë. Pra, derisa po përmendem si bashkëpunëtor të mirë në këtë rast, nuk keni pasur të lashe sa i përket organizimit, gjithçka ka shkuar ashtu siç ju keni planifikuar dhe shpresojmë që ashtu të jetë deri në përfundim. U përmendën tri komunat në cilat pra do të performojë ansambli, pra Prizreni, Gjakova dhe Gjilani. Bën përshtypje pse nuk është kryeqyteti, pse keni vendosur kështu, se zakonisht në kryeqytet janë të koncentruara kryesisht këto tubimet e mëdha. Ja, pyetja është e sakt, por dua t'ju them diçka. Neve në kryeqytet do të jemi sërish prapë së shpejti, në datën 7 maj, shumë shpejt, do më thëmë për afërsisht pas një javë, asambli do të jetë në kryeqytet, në Prishtinë, në koncertin tribut që do të mbahet për këngëtaren e madhe zonjën Nezmije Pagarusha. Dhe ne do të bëjmë aty një program të përbashkët me asamblin Shota. Jemi të ftuar, kështu që asambli prapë do të jetë edhe në Prishtinë, prandaj pjesë e agjendës e këtij turneut, do më thëmë,
nuk është Prishtina, por ajo do të jetë pas një jave ku Asamli do të performojë së bashku me Asamblin Shota. Për pos kësaj, neve kemi qenë edhe në evente të tjera më përpara, duke përfshirë këtu edhe festën kombëtare në shkurt të Kosovës. Asamli ka dhënë një shfaqje të përbashkët me Prishtinën. Ndaj, menduam që të shkonim më së shumti në qytetet ku Asamli ka shumë vite që nuk ka shkuar, siç janë Prizreni, Gjakova, Gjilani. E qartë. Si është disponimi i antarëve të ansamblit? Do shta disa prej tyre, nuk e di në qofë se janë akoma prej para 30 vitesh kur keni qenë vërerë të fundit në një turnet të tilë, apo janë të tjerë të rinë? Është interesante pasi trupa e Asamit është e përbërë po pikërisht edhe nga artistët cilët kanë performuar për para 30 viteve në këto skena, por njëkohësisht ka dhe artistë të rinj, interesante është sepse ka shumë artistë të rinj në ansamblin ton, është gëshetuar, janë gëshetuar artistët me shumë karrierë, me shumë përvojë, me artistët e rinj që kanë ardhur në ansambl, të cilët duhet thënë që i prekin skenat e Kosovës për herën e parë dhe kjo është një fakt shumë domethënës për të gjithë artistët e rinj të cilët do të performojnë në këto skena për herë të parë, por edhe për publikun e ri. Se jo që do t'i mirëpresi këta artist dhe do t'i shofi në skenë për herë të parë. Ndaj, veçantia e këti koncerti është shumë dimensionale. Kështu që do të thosha që dhe në të njëjtën kohë edhe uroj që shfaqet tona, shfaqet e ansamblit, të jenë sa më të gëzueshme, të ketë sa më shumë publik, madje më kanë informuar nga qytetet ku ne pritet të shkojmë nga Prizreni, nga Gjakova, nga Gjilani, të cilët ka një publik të cilët mezi po na presin duke na shkruar në përjetet tona sociale që mirë se të vini, mezi po presin me të tjera tjera, kështu që nga të gjitha burimet tona shfaqjet e ansamblit janë të mirëpritura dhe publiku po pret që të kaloj ne të gëzueshme së bashku me artistët e ansamblit kombëtar. Kështu kanë qenë edhe eksperiencat e juaja të kaluara, e keni pasur publikun shumë artëdashës në herat e kaluara kur keni qenë në Kosovë? Është vërtet, ansambli veçanërisht Ansambli Kombëtar i Shqipërisë është shumë i mirëpritur në të gjithë Kosovën dhe jo vetëm Kosovën, sigurisht në të gjithë trevat ku ka shqiptar, ndoshta edhe në Europë edhe më gjërë, por sidomos në Kosovë është shumë i mirëpritur edhe për shumë arsye, pasi neve kemi në repertorin ton, domethënë kemi kryesisht përveç se repertorit të muzikës Shqipërisë mesme apo të jugut, kemi shumë edhe shumë valle të Kosovës, shumë këngë të Kosovës, të krijuesve kosovar, të interpretëve kosovar, ashtu siç edhe kolegët dhe homologët tanë kanë në repertorin e vetë shumë valle dhe këngë të Kosovës, kemi bashkëpunime të shkëlqyera me kolegët tanë në Kosovë, her pas here këngëtar të ansambleve të ndryshme kanë performuar me ansamblin ton, po kështu edhe ne me ansamblet e tyre, kështu që gati gati është një trup e përbashkët kombëtare, do ta thoja në këtë rast, prandaj edhe ansambli kombëtar mirëpritet, është gjithmonë i mirëpritur në qytetet e Kosovës. Sa shpesh keni qenë edhe në Shkupë dhe në Tetov, ku do ta vazhdojni turneun pas Kosovës? Në Shkupë dhe në Tetov ka vite që nuk kemi qenë. Në ndrejtimin tim është era e parë që ansambli shkon në qytetin e Shkupit, po kështu edhe në qytetin e Tetovës, pasi mos të gaboj, duhet ketë më shumë se 7-8 vite që nuk ka performuar në këto qytete. Ndoshta edhe atje ju presin me padureme, kam përshtypjen ashtu, meqense edhe pas keni mungu për një periudhë relativisht të gjatë. Arsye për shumë arsye, sepse si që dim, do me thëmë, kohët kanë qenë të tila, me pjesën në Shqipëria ka pasur, ne kemi pasur ato problemet tona, postërmetit, pandemia, tjera, tjera, dhe kanë bërë, kështu që, do me thëmë, të jemi larguar pak, po ja ku erdi rasti, ku të gjithë së bashku të shiojmë gjërat e gëzushme, të i rikthemi jetës, sidomos jetës artistike të gëzushme, dhe të performojmë në shfaqe artistike sa më të bukura për të kënaqur dhe sidomos për t'i dhuruar publikut emocione shumë bukura dhe pozitive. Të gjitha valle që interpretohen prej ansamblit edhe këngët të cilat janë pjesë repertorit të jua, janë, le themi, me të drejtë trashëgimi kulturore e trevave shqiptare. Sa ka interesim nga të rinj që t'i mësojnë, t'i ekzekutojnë, po keni të luajë ndoshta me numrin e
e atyre që duan të bëhen pjesë ansamblit apo vazhdojnë të jetë një dëshirë e madhe për të bërë pjesë të ti? Po, prej një viti në asamblin ton, neve kemi filluar duke përdorur një strategji, që do të thotë për të afruar sa më shumë të rinjë, për arsye sepse të rinjë, sidomos në trashëgiminë kulturore, janë vazhdimësia, do më thënë sigurojnë vazhdimësinë, që do të thotë një trup artistike e cila performon repertor nga trashëgimia jonë shpirtërore, këngë, valle të muzikës popullore, e ka detyrimisht projekt të punës së vet për ta trashëguar dhe për ta përcjellë tek breziri. Dhe këta interpretë të rinj, nesër do të jenë këta solistët, nesër do të jenë këta valltarët e rinj apo këngëtarët të cilët do t'i marrin dhe do t'i përçojnë të këngë në mbar publiku në çdo skem. Kështu që neve kemi krijuar një strategji për të afruar sa më shumë brezin e ri dhe jemi duke punuar fort dhe veçmas me ta për t'i bërë artist shumë të zot të së ardhmes. Dhe edhe ky aktivitet që neve po organizojmë në qytetet e Kosovës dhe të Maqedonisë së Veriut është i bazuar pikërisht mbi këto objektiva. Do më thënë tek të rinjtë dhe në asamblin tonë do të jenë së bashku me trupën, siç e thashë edhe më parë, do të jenë edhe shumë artistë rinj të cilët do të performojnë në skenat e Kosovës dhe të Maqedonisë për erën e parë. Prandaj, të gjithë fuqit tona janë drejtuar dhe strategjit tona janë drejtuar tek breziri, tek artistët e rinj për t'ju dhënë atyre sa më shumë mundësi dhe shanse që të jenë pjesë e muzikës dhe trashëgimisë tonë shpirtërore, trashëgimisë tonë të mrekullueshme që ky komb ka. Zoti Marti, mua po mbetet me ju falenderu shumë për kohën që gjetët sot, edhe gjithashtu t'ju dëshiroj shumë suksese në këtë turne dhe shpresoj që sa më shpesh të kemi të tilla turne edhe shkëmbime, eksperienca. Faleminderit shumë, gjithë të mirat. Faleminderit, faleminderit edhe për ju. Të nderuar shikues, zoti